që ta shë bo regjistrimi popullësis në Shqipëri. Am të regoni se so banor i ka Shqipëria. Qëfar popullote ka Shqipëria? Ma të regoni një numër, pasta ju pysim edhe juve, ma të regoni një numër kushë ma ofër, i fiton 10 pikë. Na pësojnë atë që 2 pikë. Ja, në më sëpër. Okej. Po, dhe të goni cila do, vesh meru një vesh. 8 pikë të që në 10. Miliona? Po. Ti sot e shte me thonë ma i rëtë? 3.4 milion. A së ta e 2 një hera? Jo, 3 thash. 3, a? Dhe ishte me thonë. Sa po thunë i tash përfundimisht? 2 pikë të që në 10. Që shta e ti? 2 pikë të që në 10 milion. Aha, 2 pikë të që në menova që ta 8 pikë të shka. Jo. Aha, okej, ke shkuptova. Të me thonë, 2 milion e 800 mija, po thunë jo. 2 presje 8 milion, dhe me thonë 2 milion e 800 mija. Po thot ekipi, po, që e mërmendja juve? Sa banor i ka Shqipëria si pas regjistrimit të fundit të popullësis? 3.2 milion. A keni folë me zvetjave? Po, e. Ah, okej. 3 milion e 200 mija. E Finlanda, sa banor i ka atu? 5 milion. 5 milion. Ah, okej. Qenë ka shumë e madhe se Shqipëria. E përgjigja e sakt është kjo. Do më thonë, 2 milion e 600 mi ka pas në regjistrimin e kalum, 2 milion e 600 e diska mi, regjistrimin e kalum, do më thonë, vitin 2011, kurse në këtë regjistrim tash i ka 2 milion e 204.000, dhe më thonë, karo populata për 400 e diçka mi, fitus të 10 pikve janë ekipi. Jo, dhe më thonë, 35 pik i kanë momentalisht. Po ikim pak, po ka rundë sa dush. E pyetja për juve, qka e mërmendja? Këtë përgjigje për shumë në hitë se kësha ditë, qëtash? Asë parën, asë dytën, isha konë ofër, diku kësha menu 3 milion, që ju kësha menu për Shqipërin, po asë që të pyetin e radhës nuk e di. Sa lumen i ka Kosova, që e mërmendja? Sa, ma epni një numër që ka jo mërmendja, sa lumen i ka Kosova? 15 lumenja që jenë 13 lumenjë. Okej. 13 lumenjë. Na 12. Ju pëthuni 12 lumenjë. E! 13 lumenjë, 12 lumenjë, 13 lumenjë. A ta fitur? Pesa i që 12 veç mund në mingje. Përshamu, Drini Bardhë, Lumbardhi Pejës, Ereniku, Lumbardhi i Prizrenit, Nerodimja, Drenica, Graçanka, ta shdi janë gjenë për shtevë ka velusha lumeni, po ato prosë ka janë të qyshë, nuk e di. Do s'pidje. Si të njësën s'dija përmenim, Ibri, Lepenci, që pas ka ma shumë. Kështu që, Kosova i ka 42 lumeni. Fashë. E që di. 42 lumen, pra i ka Kosova, më shumë se që me ndut jo, e mas ofrëti ishte ekipi po, dhe më thonë, i fitojnë edhe 10 pik, 31 pik. Sa për informat, 42 lumen janë gjithsej në Kosovë, pjesa ma e madhe, derdhe në detin e zi, diko gjysma e tëre, kurse pjesa tjetër në detin Adriatik dhe në atë e gje. E një lumë është që derdhe në dy detna. Lumin e Rëdimës. Lumin e Rëdimës. Bifurkacioni. Bifurkacioni, dhe më thonë, është bifurkacioni, i thonë, dukuris, ku një lumë ndatë në dy, ndatë në dysh dhe derdhët në dy detra. Mirë,
rezultati ende i afërt. 4 pike përsi për ekipin jonë.